50 euro është kartmonela që gjendet mjaft shpesh në duart e qytetarve. E ke duke që është shkaku që dikush ka filluar edhe ta keqpërdor atë. Në raportin ditor të policisë së Kosovës, të shpeshta janë rastet ku raportohet nga qytetarët që kanë hasur në këtë kartmonedh. Njësoj ndodhi edhe këtë të shtunë. Ankuesi, punëtori bankës, ka njoftuar se nga klientët janë deponuar 2 monedha nga 50 euro, që dyshohet se janë të falsifikuara. Monedhat janë konfiskuar. Nga policia Kosovës thanë që nuk mund të nxjerrin si statistik, sa raste kanë qenë vetëm me këtë vlerë të paras. Por në total, japi numrin e parave të falsifikuara që janë kapur nga ta. Gjatë vitit 2021, policia ka iniciuar dhe trajtuar 866 raste të falsifikimit të parave, kurse deri në fund të majit 2022 ka trajtuar 355 raste, ku përfshihen kartmonedha të ndryshme. E pse po ndodh kjo, tregojnë ekspertët e sigurisë. Këto kartmonedha dhe 50% që mund t'jenë testuse, mund t'jenë kartmonedha testuse të cëtë vendosën në qarkullim dhe konstatuat se a e plëcojnë, a ka a bin në radarin organeve të ndjekës. Gjithashtu Shala ka një sugjerim se si duhet të veprohet për këtë dukuri. U mendoj që në këtë aspekt duhet policia Kosovës të ngritë kapacitetet e saja, humane teknike, një kësishtë të agencioni për forenzik të ngritë kapacitetet e saja, sepse që shdijet, zëse duhet të shkuaj përmes agencionit të forenzike për të vërtetuar dhe konstatuar që këtë mjetë janë të falsifikuara. Dërsa janë qytetarët ata që thonë se 50 euro nuk është kartmonedha e vetme falsifikuar që u ka rënë në duar. Janë dy herë. Kur kam shku me pikafe, në aparata, gjithmonë si ka pranu 2 erën. Edhe kum pyt, pse si pranën, tha këto zëtri janë falsë. Por si veprojnë ata, kur hasin të tila para? E kom gjoj, kom shku, jo dite në mjë, që me bërë tjetë. Përveç kartmonedhës 50 euro, është edhe ajo e 100 eurove që disa herë është kapur si e falsifikuar në Kosovë kohëve të fundit.